pas recetës së shishme që në studio gatoi Shef e Moza me Bjerinën, pra recetën me mish rose, ne jemi sot në fermën e Art për t'u treguar se si rriten rosat dhe më saktë, se si mund të konsumojnë klientët një rosë pa merak fare. Shkojmë t'i shohim bashkë. Jemi këtu me Nardi Krekën, i cili është edhe ai që kujdeset më së shumti për rosat, për mënyrën se si ato ushqehen, por edhe për t'i rritur, edhe për t'i bërë të shëndetshme, për të konsumuar më pas nga të gjitha klientët. Nardi, mirë se t'gjej. Mirë se erdhët. Të kërkojmë diës që po të shkëpusim për momentin nga puna juaj. Faleminderit që na erdhët. Por e rëndësishme është për të ditur se si rriten rosat këtu. Këtu ndodhen tre lloje, dy lloje rosash dhe patat. Rosat egërta dhe rosat buta. Po. Ndodhen dhe patat. Shihemi jushim misër, elb dhe krunde. Këto tre lloje janë, gjez, drek, dark. Cila është periudha që shtohen? Tani. Kjo koha është periudha e shtimit rosave. Që viren klasike, i thojemi ne nga korça. Ku kuptohet që një rosë nuk është e shëndetshme dhe nuk është e konsumueshme? Duket, ajo është e dobët. Nga të tjerat. Një rosë duket, nga të tjerat është me dobët dhe nuk mund të therësh atë për një klient, asnjë. Kur është gati për të therur një rosë? Rosa, kur arrim 6 muaj e lash 7 muaj që vinë atë peshën e vetë. Se pasaj më varet, si ka rosa më të mëdhaja, ka më të vogla që si i duan e klientët. A ka në rrezik për të marrë ndë një sëmundje rosat, ashtu si që ishte gripi i shpend dhe pako më parë? Dhe... Tu jo, nuk ka. Është më vështirë një rost të infektohet dhe janë të me gjilperat të bërra. Këto me që i ben gjilperën e smundjes, mos i zërë smundja. Pra janë të gjitha të kontroluar? Po, janë, çdo gjë është me kontrol këtu. E të gjia e të tërë. Duke qenë se jemi dhe në stinën ku më së shumë të shtohen rosa, do ishte me shumë interes për kuptuar se si janë preferencat e klientëve në lidhje me mishin e rosës. A kanë filluar të kërkohet ai në për restorante, por gjithashtu edhe se sa siguri duhet të ketë në momentin që kërkojnë për të konsumuar një mish rose, gjithmonë duke pasur parasysh atë situatën që kishin para pak kohësh me gripin e shpendëve. Dhe për këtë do të kemi mundësi të flasim me një tjetër antar të stafit të fermës së Art. Po, këtë e rosa. I trëmbëm edhe rosat. Jeni në Julius Pahiu, Julio është ai që merret më së shumti edhe me kërkesat që klientët zakonisht kanë, por gjithashtu duhet u përgjigjur shpeshherë edhe pyetjeve që ato bëjnë në lidhje me sigurinë që duhet të kenë në momentin që konsumojnë mishin e rosës. Është e vërtet që janë disi kërkues klientët për sa i përket cilësisë asaj që kërkojnë dhe sigurisë në rastin konkret të mishit të rosës, flasim gjithmonë. Po, patjetër. Patjetër që ka pas edhe këto luhatit e kërkesës të mishit të shpendve, duke qenë se ka qenë dhe ky gripi i shpendve, si çdoli tek pulat. Kishin edhe klientët kishin atë frikën e tyre për mishin e rosave. Kemi shumë siguri ndaj tyre, duke nisur që nga ushqimi dhe mënyra se si kujdesemi për ta. Pa që i ushqim në mëngjes, në darkë, kujdesemi duke i lënë ambientin e tyre. Zotria pak më parë që merri dhe merritjen edhe me përkujdesjen ndaj rosave, tha që gjithashtu janë edhe të gjitha të kontrolluara dhe vaksinuara. Si është ky proces? Po, kjo është më së vërtet, për shkak se ne her pas here marrim një veterinar i cili kemi gjatë gjithë kohës në kontroll pjesën e rosave, se këto kemi më me rak se këto janë tona. Në rast se ne konstatojmë diçka që ka një problem ndaj rosave, ndonjë sëmundje apo diçka, ne domethënë
e ndërpresin në moment, domethënë pjesën e marketingut të tyre. Të gjithë janë shumë të interesuar për mënyrën se si rriten ato, se si piqen, me çfarë shoqërohen me gjitha. Po në këtë rast është shumë e dukshme sepse kushdo që mund të vijë për të konsumuar, mbasë mund të vijë edhe të shohë mënyrën se si rriten edhe. Po po. Sa të shëndetshme. Të sa të shëndetshme janë, ë? Po, kjo është më së vërtet, për shkak se para se të vinë të japin porosin, thonë, do shkojnë të shkojnë mirë rosat. Pjata që ju gatuani me mishë rose, më e veçantë, më specifike, ajo me cilën ju edhe krenoheni? Me cilën ju krenohemi? Po, është si tradicionale që është, me jufka. Me jufka, po, me jufka me mishë rose. Po. Shahash. Fjale. Mirë. Do të kemi mundësi që të shohim më pas edhe nga shefi i kuzhinës se cila do të jetë receta që do serviri sot për programin Si në Familje, pra jufka me mishë rose. Po.